Reja është projektuar në vitin 2013 nga arkitekti japonez Sō Fujimoto për pavionin e galerisë Serpentine në Londër, dhe në vitin 2016 është vendosur në Tiranë. Me një sipërfaqe prej 357 metra shkatror, struktura delikate e instalacionit merr një formë të çrregullt dhe gjysmë transparente duke ushtrir, ashtu si një re në mjedisin përreth. Instalacioni është shfrytzuar mbi konceptin se gjeometria dhe format e ndërtuara mund të shkrihen me natyrorën dhe njerëzoren. Struktura është një hapësirë sociale, fleksibër dhe multifunksionale, ku muret, ulset dhe çatia janë të ndërtuara me të njëjtat shufra çeliku. Struktura e çrregullt e res, me muret që herë janë të trashë dhe herë transparent, mbrojnë vizitorët nga elementët, duke i lejuar që në të njëjtën kohë të jenë pjesë e peisazhit dhe të gjejnë hapësirën e tyre të preferuar brenda apo përreth instalacionit. Tyrbja e Kaplan Pashës është ndërtuar rreth viteve 1820-1830 dhe mendohet se ka qenë pjesë e kompleksit të varreve monumentale të xhamisë së parë të Tiranës, shkatëruar gjatë luftës së parë botërore. Tyrbja është ndërtuar mbi varrin e Kaplan Pashë Toptanit, një prej sundimtarëve të atëhershëm të Tiranës, eshtrat e të cilit më vonë u shpërngulën në Stamboll. E ndërtuar me gurë të gdhendur, tyrbja ka një planimetri 8-këndshe dhe është 4 metra e lartë. 8 kolonat klasike të tyrbes mbështeten mbi një bazament të ulët dhe në pjesën e sipërme lidhen nga 8 harqe të dekoruara me gjethe dashtre. Muri mbi arkad mbaron i rrafshët dhe me një kornizë që të bën të mendosh se në të shkuarën tyrbja ka qenë mbuluar me çati. Liqeni i Bovillës është një nga destinacionet kryesore të Tiranës sa u përket aktiviteteve në natyrë dhe turizmit të aventurës. I ndodhur 14 km larg Tiranës, liqeni ka një sipërfaqe 4.6 km katror dhe është formuar nga diga e ndërtuar në hyrjen e kanionit të lumit Tërkuz me qëllim furnizimin e qytetit me ujë. Dy shpatet e maleve mes të cilve ndodhet diga, të dy me lartësi mbi 1200 metra, bashkë me liqenin krijojnë një pamje mahnitse për vizitorët. Ndonë se të notuarit në liqen nuk lejohet, ju mund të zhvilloni një sër aktivitetesh të tjera sportive. Të apasionuarit pas pedalimit mund të praktikojnë ciklizmin malor, ndërsa ata që dëshirojnë më shumë adrenalin mund të tentojnë një nga itineraret prëcje, gjitja apo kacavjerje të shkëmbimve. Dhe nëse mendoni se nuk ja dilni dot, mos u friksoni, pasi itineraret kanë gradat të ndryshme vështirësie. Bulevardi Dëshmorët e Kombit shtrihet në një gjatësi prej 1.3 km mes sheshit Nën Tereza dhe sheshit Skënderbeu. Ai është projektuar nga arkitekti Gerardo Bozio edhe është ndërtuar në vitet 1939-1941 gjatë okupimit italian të Shqipërisë. Edhe sot bulevardi ruan disa pika referimi të influencës së arkitekturës italiane në Shqipëri. Përgjatë bulevardit ndodhen godinat më të rëndësishme qeveritare, si edhe një sër ndërtesash të tjera të rëndësishme. Aty ndodhet presidenca, ndërtuar në vitin 1959 për të qenë ambasada sovjetike. Kryeministria, ndërtuar në vitin 1941 si ndërtesa e zyrave të luogotenencës. Pallati i Kongreseve, ndërtuar në vitet 80. Kuvendi, piramida, Galeria Kombëtare e Arteve dhe kompleksi i ministrive pranë sheshit Skënderbeu. Gjatë viteve të komunizmit, xhiroja e pasdites në bulevard ka qenë një nga aktivitetet kryesore të banorëve të Tiranës, një zakon që as vizitorët e sotëm të kryeqytetit nuk i shpëtojnë dot. Syri i Ciklopit është një nga atraksionet e sapo zbuluara të Tiranës rurale, që fal postimeve të shumta në rrjetet sociale, po tërheq gjithnjë më shumë vizitorë. Ai ndodhet në luginën e lumit Erzen, rreth 4 km larg fshatit Krab. Arritja atje është disi e vështirë, pasi nga Kraba duhet të ecësh rreth 1 orë përmes një shtegu të ngushtë. Por sapo të arrini, do ta kuptoni që ky atraksion ja vlen lodhjen. Syri i Ciklopit është një pishinë apo pust natyral me gjerësi 20 metra dhe thellësi 120 metra. Në fund ndodhet një liqen i vogël në formë zemre me ujërat të smeraldit. Përrejnë që derdhen aty kanë krijuar katarakte të vogla, të cilat bashkë me formacionet shkëmbore, por edhe basenet ujore që ngjajnë si pishina të hapura, krijojnë një pamje vërtet përallore. Duke kombinuar aventurën e ecjes malore me mundësinë për të kredhur në ujrat e smeralta, Syri i Ciklopit është një atraksion që duhet vizituar patjetër. Shpella e Zeze, njohur ndryshe edhe si shpella e Pëllumbasit, 650 metra mbi nivelin e detit, është cilësuar si një nga shpellat karstike dhe vendbanimet prehistorike më të ralla të Shqipërisë, shpallur monument natyre në vitin 2002. Përveç bukurisë mahnitse natyrore, shpella ka edhe një rëndësi historike për Shqipërinë, pasi në të janë gjetur mbetje të kulturës njerëzore të periudhës së Paleolitit. Mendohet se shpella ka nisur të banohet rreth 30.000 vjet më parë. Në të gjithë Evropën janë vetëm 5 shpella të tilla. Shpella është 360 metra e gjatë, rreth 15 metra e gjerë dhe 45 metra e lartë. Stalaktitet, stalakmitet dhe mikroformat e shumta të reljevit nëntokësor karstik
që mbushin shpellën ofrojnë një mundësi unike për të vështruar nga afër format mbreslënëse që ka krijuar natyra me kalimin e shekujve. Mali i Dajtit ndodhet rreth 26 km në lindje të Tiranës dhe arrin lartësinë maksimale prej 1613 metrash. Parku këmbëtar prej rreth 30.000 hektarësh në këtë mal ofron mundësi të pafundme për aktivitete në natyrë. Aty mund të shkohet me makinë, por udhëtimi do të bëhet më mbreslënës përmes Dajti Express, teleferiku që lidh parkun me Tiranën dhe që ofron pamje përallore. Parku i Dajtit ka një florë dhe faunë mjaft të pasur. Aty ju mund të shijoni një shëtitje me spyllit apo pamjen fantastike të Tiranës nga balkoni i Dajtit. Një tarac formuar mira vjet më parë nga veprimtaria e valve të detit me një gjatësi mbi 2 km. Tipat më sportiv mund të provojnë itineraret e ecjes apo shtigjet e bicikletave, ndërsa për ata që jepen pas adrenalinës, parku i aventurave ofron mundësi për eksperienca emocionuese për të gjitha moshat. I emëruar si pas herojt kombëtar të Shqipërisë në 26 nëntor 1937, Sheshi Skënderbe është sheshi kryesori Tiranës. Ai u konceptua si një rrethrotullim në vitet 30, por pësoi shumë ndryshime gjatë komunizmit. Bashkia e vjetër u shem në vitin 1980 për t'i lënë vend Muzeut Historik Kombëtar. Mbi pazarin e vjetër u ndërtua Pallati i Operës dhe Baletit, dhe aty ku ka qenë Katedralja Ortodokse u ndërtua Hotel Tirana International. Në vitin 1968, në sheshu vendos statuja e Skënderbeut. Me vdekjen e Enver Hoxhës, një statuje e tij u vendos në qendër të sheshit, e cila u rrëzua nga protestuesit në vitin 1991. Në vitin 2017, sheshi u rikonstruktua. Me një sipërfaqe 40.000 metra katror, ai është shtruar me gur nga të gjitha trevat e Shqipërisë. Sheshi Skënderbe ka formën e një piramide që kulmon në vendin ku ka qëndruar statuja e Enver Hoxhës dhe jep mundësinë një njeriu të vetëm që duke qëndruar në maj të ndihet zoti sheshit ndërkohë që godinat për qark fundosen. Pazari i Ri është një nga atraksionet më të reja të Tiranës që së fundmi është ndërruar nga një treg në një hapësirë që ka shumë për të ofruar. Ai ndodhet në një nga lagjet më të vjetra të Tiranës dhe është ndërtuar në vitin 1931. Me prishjen e pazarit të vjetër në vitin 1959, pazari i ri mbeti për shumë kohë vendi i vetëm në Tiranë ku tregtohej mishi, peshku, frutat dhe perimet. Pas rënies së komunizmit, pazari e ruajti funksionin e tij ndonse u degradua. Fal rikonstruksionit të vitit 2017, pazari i ri është sot xhevairi i Tiranës. Ai përbëhet nga markata e mishit dhe peshkut e cila ruan elementet e godinës së viteve 30. Markata e gjelbërt, bulesa e qeq dhe së cilës i ngjason reljevit të maleve që rrethojnë Tiranën, si dhe sheshin rekreativ ku zhvillohen aktivitetet kulturore dhe panajiret. Sheshi Nën Tereza është një nga hapësirat më popullore të Tiranës, sidomos gjatë ditëve të ngrohta të vitit ku shkallaret që rrethojnë gëlojnë nga të rinjtë. Gjithashtu, në këtë shesh zhvillohen shumë koncerte, panajire dhe aktivitete të tjera. Sheshi është projektuar nga arkitekti italian Gerardo Bozio dhe është ndërtuar bashkë me bulevardin mes viteve 1939-1941 gjatë okupimit italian të Shqipërisë. I ndodhur në fundin perëndimor të bulevardit Dëshmorët e Kombit, në këtë shesh ndodhen një sër ndërtesash të rëndësishme si Universiteti i Arteve, Universiteti Politeknik i Tiranës, Rektorati i Universitetit të Tiranës, Muzeu Kombëtar Arkeologjik si dhe Qendra e Studimeve Albanologjike. Që pas rënies së komunizmit, sheshi mori emrin e misionares, nobeliste së paqes dhe shenjtores katolike shqiptare, Nën Tereza. Parku i madh i liçenit artificial të Tiranës është një nga zonat më të frekuentuara të kryeqytetit. Me një sipërfaqe totale, 1.569.337 metra katror, ai konsiderohet si mushkëria e Tiranës. Liçeni artificial i parkut dhe diga 400 metra e gjatë është ndërtuar me punë vullnetare në vitet 50, dhe sipërfaqe e pasqyrës ujore është 450.000 metra katror. Vizitorëve të parkut i ofrohet mundësia e një sër aktivitetesh rekreative. Familjet mund të shëtisin apo bëjnë piknik mes gjelbërimit. Të vegjlit mund të luajnë në këndin më të madh të lodrave në Tiranë. Të pasionuarit pas sporteve mund të bëjnë një xhiro me kanoe, të vrapojnë dhe pedalojnë në pistat e dedikuara, të ushtrohen në këndet e forcës apo të luajnë futboll dhe rugby. Ndërsa të apasionuarit pas kulturës mund të shijojnë një koncert në amfiteatrin e hapur të parkut. Objekti i njohur si Mozaiku i Tiranës është monumenti i vetëm arkeologjik që gjendet brenda qytetit të Tiranës. Ai është zbuluar rastësisht në vitin 1972 gjatë punimeve për ndërtimin e kompleksit të banimit, godinat e të cilit rrethojnë edhe sot këtë monument. Gjatë gërmimeve, përveç dyshemes mozaik, u zbuluan edhe pjesë muresh, fragmentet ullash,
tjegulla dhe pjesë enësh qeramike, çka vërteton se mbetjet arkeologjike i përkasin një vile romake të tipit rural ose vila rustika, ndërtuar në shekullin e parë pas lindjes së Krishtit. Në shekullin e 3 pas Krishtit, vendbanimi mendohet se u zëvendësua nga një kompleks godina shtëndara në dy pjesë, të cilat po ashtu kishin funksion bujqësor. Më vonë në shekullin e 4 dhe të 5 pas Krishtit, vendin e vilës romane mendohet ta ketë zënë një kishë paleokristiane. Kisha është ndërtuar në sallën qendrore të banesës rurale. Motivet që dominojnë janë ato geometrike dhe floreale, si trekëndshat, rozetat dhe gërsheti i stilizuar, ndërsa në ato që mendohet si pjesa kryesore e kishës, shfaqet simboli i peshqve, gërsheti dysh dhe madje edhe vetë simboli i kryqit. E vendosur në zemër të Tiranës, kulla e Sahatit është një nga simbolet më të njohura të kryeqytetit. Ndërtimi i saj ka nisur në vitin 1822 nga Haxhi Edhem Beu dhe përfundoi me kontributin e familjeve të pasura të Tiranës. Lartësia fillestare ka qenë 30 metra. Deri në vitin 1928, Sahati ka pasur një mekanizëm kurtisjeje dhe një kamban tungji dhe numri i herëve që binte kambana tregonte se sa ishte ora. Në vitin 1928, mekanizmi me tingull u zëvendësua me fushën e orës me akrepa dhe kulla e Sahatit, tashmë 35 metra e lartë, mori pamjen që ka edhe sot. Nga pikpamja arkitekturore, kulla e Sahatit mishëron historinë e Shqipërisë, ku gjysma e poshtme e ndërtuar me guri përket stilit otoman, ndërsa kupola dhe balkoni i saj përkasin stilit perëndimor. Ndonë se që prej vitit 1970, nuk është më ndërtesa më e lartë e Tiranës, kulla e Sahatit vazhdon të ofrojë një pamje mahnitse për çdo vizitor që ngjit 90 shkallët e saj. Kalaja e Tiranës është një fortifikim fushor me planimetri drejtkëndore. Pjesa ndërtimore e ruajtur në disa prej kullave dhe segmenteve të mureve rrethuese tregon se kalaja mund të jetë ndërtuar për herë të parë në antikitet, ndoshta në periudhën e hershme bizantine, shekulli i 4 deri në shekullin e 6. Ajo mendohet se i takon njërës prej fortifikimeve të ndërtuara ose të rindërtuara nga perandori Justinian në Epirin e Ri. Pjesa e mureve rrethuese që shihen sot janë konstruksione të reja të ndërtuara nga Ahmet Pash Bargjini në dekadën e fundit të shekullit të 18. Në brëndësi të kalas ndodhen disa shtëpi karakteristike tiranase, në të cilat kanë banuar sundimtarët e Tiranës, si familja Bargjini apo familja Toptani, e cila ka sunduar Kalan dhe Tiranën që prej vitit 1798. Sot krahas mureve rrethuese, vizitorëve të shumë të jepet mundësia të shikojnë edhe gjurmët e reja të kalas, të zbuluara gjatë rikonstruksionit të rrugës Murat Toptani. Bloku është destinacioni kryesor i argëtimit për rininë e Tiranës. Donë se një lagje e vogël, rrugët e mbushura plot me dyqane, butik, kafene, restorante, pabe, bare dhe klube e bëjnë blokun një vend që nuk flekur. Zhvillimi i zonës ka nisur në vitet 30, si zonë rezidenciale e tregtarëve të pasur shqiptar dhe italian. Gjatë komunizmit, vilat u sekuestruan dhe u kthyen në rezidencat e zyrtarëve të lartë të partisë dhe kështu bloku u kthye në një zonë të ndaluar që ruaj me ushtar të armatosur. Me rënien e komunizmit, zona mori një zhvillim të madh dhe shpejt bloku u shndërrua në një lagje për të gjithë. Nga orët e para të mëngjesit deri në orët e vona të natës, rrugët e ngushta të bllokut gumuzhin nga turmat e të rinjve. Qoftë nëse e vizitoni ditën, qoftë natën, bloku do t'ju ofrojë një mundësi unike për t'u përhumbur mes të shkuarës komuniste dhe kokteileve trendy.